Headsete, computers, tanina gostivar në rrugën Beliçic e gjeni shitorën e përmbushur Setek. Aty gjeni computer, laptop, shumë gjë sende, si dhe teknik të bardhë për anëvisri dhe kërkesat e juaja në shtëpi. Setek, partner i besueshëm për shtëpitë e juaja. Setek, çdo gjë nga teknika. Hapje e madhe e sallonit të ri në Gostivar. Zbritje pabesueshme e gjithë asortimentit. Veçojmë 32 inch ST LED televizor për vetëm 8999 denar. Samsung Galaxy Grand Neo me 5 inch display dhe procesor quad-core 10999 denar. Dhe i pabesueshmi Ariston No Frost me kapacitet 300 litra dhe komor të poshtme për vetëm 18999 denar. Oferta vlen për 16-17 korrik. Setek, çdo gjë nga teknika.